Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët përsëri në një tjetër video. Sot do bëjmë një video krejtësisht ndryshe nga ato që ju jeni mësuar duke pa dhe do bëjmë review të gjitha produktet ose snackset aziatik që morëm sot. Me që ideja është e Klevisit, Klevi mund zgjidhi një nga produktet. E fillojmë me Këta. pije, mirë. Do hapim pije. Okej. Na hidh nga i çik shumë për gota që ta provojmë. Jo shumë se. Shpjegoj Qa se ishte çfarë kjo është. pije? Qa ishte? Me qa është kjo? Kjo është me rrush kështu që janë qërum, ja kanë ish lëkurën. Te u tregoj pak edhe nga afër se si duket. Pse se tundi i çik ti? Apo e tundesh? Uj, pak e, pak, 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 pak. Oh, rrush. Mos ka dash tund kjo apo? Tunde shkunde. Më i bejame. Nuk është rap, kjo rrush. Provojeni një herë. Do japim ne një notë ne për këto. Po. Që ka shumë e mirë, po se qa më kujton një pije. Po, edhe mu ma kujton. Ja Nuk pra, e di ku e kam pirë në Turqi, në Stamboll, më duket. Kam pirë një pije si kjo. Kush do e filloj Në Stamboll. votimin? E një që ke dhjeta. E fillojmë nga Visi. Qa notë jep? Është 6 nga 10. Unë jap dhe unë 6. 6 se s'pëlqeu para. Unë jap një 8 nga 10, ishte shumë nice, shumë shije unike. Shumë Unë jap një 7, po kjo rrushka, po se çka dhe një aromë tjetër, do të thënë që është e përzier, nejse, unë po jap një 7. Ti që këtë vis? E lezetshme është. E mirë. Tani Gëzuar, do për. gëzuar o miq. Si thot ajo, mami Elio, Tani zgjidh. zonja Mira. E përshëndesim zonjën Mira. Po, që janë kështu sushi, që janë të Ta afroj unë? Janë Kjo patatina me është. seaweed. Okej. Ta provojmë tani. Hapi Klaus. Ai këto i kemi për të për shtarë. Jam anësh, jam anësh, jam hapë. Pas të sjell të duhet. Jo, e ma. Oh, Çfarë është majner? Ma shumë. pa. Ka shumë e keqe, por do e provojmë. Ajo e çuditshme. Që ka Ne, shjerë. Me çfarë janë këto? Janë kështu më mos ato të sushi, po janë të Ah, pjekë. Ato algat e detit janë të pjek me këto. Ja, është kështu kjo. Ah, To, do ikin koshta duket. Do t'i provojmë tani. Shohim. Janë të mira. Po shi peshk. Aha. Ka se Shije shije me pesh, luc. Edhe janë pak djegëse, shumë pak. S'pëlqeu? Jo. Shumë të mira, 10 nga Që 10. ka fare. Aromë Pëlqeu? peshku kanë, po. Janë kanë shi Po. Ka nerë peshku. Unë i jap një 5 nga 10 se si jam mësuar me këto shije. Po, unë i jap një tresh kësaj, se s'më pëlqeu. Unë jap një, Po na jep një dy letra, ja? unë jap një 7, 6.5, se nuk janë aq të mira, se çka kanë. E, mirë, Vota pak ime është Po jap tresh. 7.5. Kishte shumë shije të mirë edhe pak djegëse. Kanë dhe djegëse. Mani letrën aty afër ta keni. Po, janë pak Vazhdojmë tani me spicy. tjetrën. Hajde, ma jep atë, Klaus. E, Okej, ma jep. Ta afroj një këtu te kamera. Është kjo, me qepë dhe me salcë, më duket. Ta provojmë. Hape. Ja. Hape kështu. Filloje me që e ke në dorë, provoj ti të parën. Si e ka nerën? Nga era, çka? Mirë, nuk është se. Merren, po Doritos apo? Pse Doritos janë? Po si Doritos? Janë, janë si të patos më shumë. Thot. Lezetshme. Mirë shumë. Mhm. Pëlqejnë. Në mua. Ja. Unë do t'i jap një 8 këtyre. Edhe unë një 8 t'jap. 7. 4. Po. Pse? Vazhdojmë. Okej, tani çfarë të provoj, na i kripur apo të? Jam Kripur, kripur. Patatina normale. Po e keni marrë dy Edhe herë më shumë pak. Po, është një lejs me prapë me çfarë ato është kjo? është. Me algë të detit prapë. Që e ka kështu, nga këto që s'pëlqejnë mua. Ti provojmë. Ja se do të jenë ndryshe, do kenë vetëm një herë. Hape nga. E shoh që Lejs- duket se Lejs normal, nuk kanë. sot stomaku do iki. Ja. Ti is? Po. Pa një. Po, janë shumë të mira. Një tjetër edhe këtyre. Janë pak të ëmbla. Po. Nice, janë shumë nice. Unë e votoj 8.5, shumë mirë. I ngjasojnë aty në um, Lay's me rigon. Veç janë Të ëmbla. Si tonat, po. Rekomendohen të blesh. Jo, ja, Vazhdojmë, na jepni ndonjë pije tjetër tani? Çfarë note? Pije? A, unë ja vura 8. Unë jap një 7 se asgjë 7. Unë edhe atë 8 se ishin të mira se që. Tani çfarë do provojmë? Është një Coca-Cola me Lëve shtrydhe? me luleshtrydhe. ishin si ishin. Ishin si ishin. Hajde. Klausi. Yes. Ë, po, tani mund ta derdh atë vle. Ose merr një gotë Pra tjetër. derdhe. Hajde. Jepi. Ka shije luleshtrydhe, ka erë. Erë Boll, luleshtrydhe. mos hit shumë. Kjo. Ndryshe! Unë hidh pak fare. Edhe të unë pak se kemi shumë tjera. Aha, Hajde edhe- gëzuar. Do e lash? Po. Gëzuar miq. E lezetshme që e ka. Aha, shumë. Si koleron. S'paska, s'paska gaz fare. E pra, Edhe E mo, si lëng, si lëngje që kena provuar në Stamboll, që janë me shije O, luleshtrydhe. zot, si ato kolat, si ato kolat në Turqi që s'kan shumë gaz dhe është Janë kole prodhim shplame. turk edhe ato e kanë prodhimin e vet dhe i kanë i çik të lehta kështu si lëngje, nuk Shumë është se i kanë mirë, shumë origjinale. okej. Tani, Në Turqi. Votimi! Tani vazhdojmë. Qa jep kemi ti? Qa jep? këtë jap një 5, nuk është se ishte ndonjë gjë. unë jap 6.5. Kola është thjesht Unë jap i 4 se kola Po, shplame ti Devi? turku. Këto janë kështu. baget. Janë në buk garlic bread. Kjo që ishte kështu. Kjo është kështu. Po, po, baget. Kjo ishte garlic bread, është si bukë hudhër që bëjnë në restorante këtu, një gjë e ngjashme. Prakticitet. Ah, Ma kanë aty. Ua. Ma kanë erë mirë, do sa i vë. Ha, ma. Vazhdojmë. Po prit, prit. Sa një prit ama. Ma kanë shumë erë hudhër. Era noodles. 3 2 1. Shumë të mira, e vin pak si të ëmbla, po të lezetshme. Gjithë e paskan çik që janë 100. Unë, Mbajnë dhe erë gjalë. Shumë mira. 7, 7. unë e votoj një 8.5. Shumë 7. mirë. Shumë të lezetshme. 7 unë, 7 mami, 8.5. Unë japi 9 se shumë mirë, më pëlqen shumë. Okej, tani hapim. A ta zgjidhu një? Po, Me një të ecë A di çfarë duan? Dua të Lay's-i me limon, po, që është me lime. Jo me limon, po me lime. Kështu. kola me limon. Kam paketimin shumë të fortë. do. Ka greqi. Po në Shqipëri ka. Kam, kam duket. Të barnesha. Po, në ashtu. do Si kanë Shqipëri, erë? Greqi Si ato janë sa sa Besoj që San De Carlo çan. Si San si San Carlo. Por normale si Lay's. Kanë shumë shije të mirë. Shije limoni. Mhm. Janë të ëmbla dhe kanë Çka? shije limoni. Pse? Mira. Të s'ka një aromë. Çfarë jep aty? Por këto vinë gjitha ato ëmbla se na çmenën. Prit tani Unë të jap- japi visi unë të jap. Unë jap 9. Janë shumë mira. Unë jap 6.5. 7. Lay's thjesht me limon. Unë jap 3. Janë kështu si tarta, pastaj është e ëmbël, pastaj është si uh, Lay's me rigon, pastaj Vetëm është thartë që si ishin ato. Thartësi Po s'kishte. pak. Kjo. Ose unë. Pastaj afrojnë ama, edhe kur të Ah, bëjnë okej. editimin e afrojnë ama. Këto janë kështu Lay's çfarë janë këto Lay's djegës. Po, këto janë Lay's spicy, Si kanë edhe që fare. e provoj tani. Janë Ah, që kanë. janë, si, do të thonë, nga 3 speca është 2, do të thonë niveli i dietit është 2. Kështu që Kjo është shumë nivel i lartë. Në çarek, nuk Edhe ky nuk e japi not mirë sepse ju vjen. Ore na jep një nga ato lëngje të marrum lëngje. Po prit se Ke kena. lëngje këtu. prit. Çfarë tha? Taner? Në erë keqe. Jo, marrë në Mbasi ishin dy. Ja, është pak s'ke një herë shumë. Marrë Si erë rroba. Si erë si erë zbuc. Po, të thonë si erë zbuc. Jo. Shumë shije keqe. To do kenë dhe na i shije aty do. Mos janë me sallam po. Ha? Është vetëm speca ma. Ha? Tani do fillojmë me Ta djegim një pije. Dysh, dysh, kjo nuk pëlqen. Prit më, se një pa më dogjën. Çaj e unë jap njësh. Jo, mos ma sill. Me që hongëm këtë gjë spicy, do provojmë dy pije që quhen mogu dhe janë bërë virale gjithandej. Do t'i prezantoj Visi këto. Po. Po. Na jedi Visi në Kjo përgota. është me mollë dhe banane. Mhm. Edhe ka si tip kokrash mbrenda, kështu që do e Po, provoj. hape Klevi na jep pak. Kjo është me kështu, portokall. Mhm. Këto ishin dy shije që Pas kishin na dhe ngel aty. kështu. E ne i morëm. Na jep pak. Provojmë të Visit herë. Na bash. Boll. Okej. Po, hajde. mos i shumë se s'na pëlqen. E pra. Na jep nga pak që ta pim, mundohemi ta pim. Klevi bash. Sa mami, Sa pak. Shih një kokër. Mm. Bo, bo. Aq. A, prit ta prit. Po, u, deshe, deshe hodha aty. S'ka gjë. Na kam notën time, Ta gati. provojmë mirë Mos të e ne? vrit menjën. O miq, O, zot. ta provojmë mirë o miq. Na kam notën time, gati. Sa shumë. Na, vis, a hodhe? A keni hedh? Unë e kam notën gati. E lezetshme është. E Si keni në provuar ujë. përpara? Jo, e kam e provoj E, tani. ky është si ujë me kështu me mo. S'ka ndonjë shije, ujë me Pëlqen? Se çka Ka më ke shumë. sigur mund të ngoj? Ka, e, Po ka, ujë me kështu. Pe ta hedhim këtë në A di, Banane me. ma hidhe këto. a di, është si ato uh, bubble tea është. Jo, mu- Shija këtyne është si bubble tea, nëse keni provuar Tani do ndonjëherë. provojmë atë me limon, edhe kjo ka kokra. Na jep si këtu. Jo kjo. Ë, Jo me limon, kjo është me portokall. është me portokall. Nuk bën fare. Nuk bën? Unë kam notën. Jo, Do jepni është si notën? lëng me portokall, thjesht se ka kokra. Është shumë basic. Është normale. Do të më hap gojën që të hyn këto. Është si ujë me portokall. Sigur ke hedhur portokallin në ujë, po po të hedhësh portokallin shqiptar në ujë. Jep më shumë shije kjo. Tani do fillojmë. Një 5 do Përvoja, japim. Kle. 5. Të dyjave 5. Unë të dyjave e jap njësh, nuk pëlqen fare. Prej që i marrim tani këto. Sa torta. E mirë. Çka kanë bërë këtyre? Njishe. Çe çe në dhat? 5 ja. Marrim gotën. Unë i jap e, ishte Njësh, 4, pëlqen fare. si që dha që. Vazhdo me këtë të vogël këtu, Kla- Ja, Klaus. po prit i marrim të patatinat. Kemi një patatin të vogël këtu. Ja, s'e me kemi që çfarë dyja, është, kjo çfarë? është Këto janë nga Cheetos, të dyja. Kjo është me pulë, kjo është me mish. Po, atë me Oh. mish mami se provon dot, As me se është me pulë. karne. As me pul. Jo, mos e Vegetariane! Karne duhet Mish. italisht. Po, pra. E, mu, Spoiler! Po, t'ja ve dhe unë një not. Unë i ve 7 këtu një shumë lezetshme, shumë shije unike. Ta le këtu këta? Por këto gjërat mrena janë si gomë. Aha. Sigur s'është frut. Ëh, janë shumë. Misja vogël që e ke kjo. Ma, Me shumë. A, Janë shumë të mira. Unë nuk i ha gjërat me mish, me sallam, me Rekomendohen për ato Është që hajnë vegetarian. mish, edhe jo vegetarian si mami. Me thënë drejtën janë shumë të vogla, edhe nuk një shijet, më gjithë pak gjithë një shijet ama. Oh, Aha. nëse të vësh Nuk nuk ngopesh me ato, se shumicat e patatinave të ngopin. telefoni im. jo, jo, një jemi. Ja, ma, Jo, këto shumë janë. nice janë, janë interesante. Këto janë me mish tani provoj. Vazhdojmë me një gjë tjetër tani. Për shembull me këto, çfarë ishin Aha. këto? Këto. Atë do jam. Prit se do japim ato. Oh, nuk e du. Të lezetshme. E kem rafç. Jo, për. Janë mirë ato me mish. Jo, mirë. E kam atë dy anët. Ta vazhdojmë me këtë? Këto, Hape. ta hape mami, se janë cute. Janë kështu si ato sticks që ka bërë biskolata, që janë ato me çokoladë, po këto janë me blueberry burnies. Kështu që jo. Kam pak o mrena. Ah, E pra janë njësoj si si ato të biskolatës. Kanë shije ndryshe. Po janë asiatike. Ti provoj një herë këtë tezën. Janë gjëra unike. Duhet me japë me gëshër këto. Shumica është shije e re. Shumë. Me gëshër aty. Nëse i hap, i hap. Hapa, hapa. Po është tamam. E hapi! Si thotë? Shi si që e kanë? Janë kështu ngjyrë cute. Shumë të lezetshme. Shumë. Provojmë. Merë. Ja për visit. Merë nëse mori visi. Mami. Merë. Ta dy. Ah, gëzuar. O, sa herë të mirë kanë. Gëzuar. Qin qin. Mm. Se Ka bëra shumë. kështu zjet gjithë vendin. Mhm. Erën e kanë shumë mirë, bërë mirë. Po, shumë të lezetshme që janë. Shije e mirë, Nuk janë shumë të ëmbla. Po. Janë shumë shumë të mira. Qa jeni? Edhe kjo Unë është jap një 9. Ai 66 euro do ja vlej me imen. Qa jepi? I japi 9 edhe unë, Qa jam jep? 10. Unë i jap 10, është 10 parë për këtë Unë jap video. 4. Vazhdo me tjetrën. Janë shumë nice, janë nuk janë të ëmbla. Vazhdojmë, vazhdojmë. Vazhdo me atë tjetrën që është me pistake. Aha. Po. Çfarë është ajo? Kjo janë Është e të me njëjta? shtrydhe. Janë me lule shtrydhe Po, dhe po, kemi me një shtrydhe, tjetër me po, pistak. Kush e mori këtë? Se më me fare. Po se ne morëm një kosh të vogël atje dhe futëm gjona dhe u bë shumë edhe nuk ma shëmër çka kemi marrë. O, duhen uh, Jo, sa të bukura. Edhe Pink. këto Pasën ngjyrën pink. shumë të Me këtë bukura. ngjyrë në fiksohem Tre, para ca kohësh. Mhm. Unë mendoj se të treja si këto që kemi marrë do jenë Shumë në mira. Shumë shumë të mira janë dhe këto. Nëntë edhe këto. Ore si s'doli i gjë me i vën 10. No. Ja, këto besoj. Mhm. Këto janë me pistakjo, kishte edhe me matcha, po thonë që është shije e çuditshme. 10, nuk di 10 shumë për e- mua, gjithë këto që janë stick janë të gjitha 10, janë shumë të mira. Shumë nice. Jo, unë do i ve një 8, se s'është ndonjë gjë Unë i super. jap 8 edhe unë, se si që në gjë. Po që ishin interesante. Ja, të hapim mirë këto. A lumë të të shine, o bo, bo, sa qef. Tani kemi shumica të shtëpia. Këto janë Këto janë me pistakjo, janë shumë Kela të me? lezetshme shumë. Ose, Ë, Shumë të mira. hajde mami, këto janë të një. Jo. Vesh pistakjo që është si ai pistakja e Belgjikës. Më e keqe. Marrim një sik si erë nejzë, kujtëm. Po Çfarë? mirë, mirë, një 5, mirë ka. Një dysh, Dysh, dysh ja, po Klea dysh qa jepi? Njësh, jo, është shumë e keqe. Tani pet, Vazhdojmë me tjetrën. provojmë Provojmë të lërë tje? Aha. Të lërë shtrydhe me çokoladë, zhyt në çik. Po. Si ato Zhyt me fragolot që ka bo ai. Ka bërë njëri frag ai e, buçko po ato gatime. Çfarë janë? U, si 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 të që kalaja. Oh, ta marrim një. Që i kanë shumë e qesë. Janë me qese. Janë me qese, janë kafe nga mrena, duken si koka. Paska shumë O, pritëm. sa të lezetshme. Shikojini. So cute. Prit tani mos Sa të bukura. Prit ama hajde tre. Lezetshme. Qa të lërë shtrydhe? Ja. 3, 2, 1. Hajde ni. Pisa. Ha. Nuk bëj. Nuk kanë shumë shtrydhe. Kanë se po është një shtrydhe. Të. Të. Po më prit. Nuk bën. E përmetume. Qa jepi? Unë jap tha i tresh me të shtyme. Tresh. Njësh. Zero. Tani këto No, no. Sa shumë tut. janë e njëjta si ato, thjesht se janë të mbuluara. Këto janë mochi. Kakao mochi. Po më. I love these girls. Ne kena provuar mochi edhe më përpara, po këtë shije jo. Mos edhe e të plus provoj në Itali, jo. Jo. Në Milano. Në Milano pa. Po, po. Milano. Që i bleve atje te Plus që marketi. Klausi ka provu edhe në Düsseldorf. Hape, hape, nga anësh. Mhm, ashtu hape. Se i kam provuar. Po me që këto janë në shkrim advertik. So nice. Mund të kenë provim ndryshe prandaj. I pas kam bërë këtyre me. Hmm. Ja, nga prit mos i hap se kanë nga katër. Që kanë vogla, më thonë. Ua, po po se katër. Kanë ë, kanë pako me nga Janë katër. kështu. Katër topa. Ne, po e gjuzon. Hajde. Ti hapim. Një pako ka katër moçe të vogla, kështu që ne marrëm punë me një poçkë. Sa të vogla. Unë them Ti do qa e qa është kjo? Jo. Jo, është ajo paketimit. Ah, Si llokum. Mos e hani thot, kjo nuk ha. Është si llokum. Ne? Se pikërisht ne nga katër copa aty dëshëm Çfarë hëngër është atë kjo, pakon. Kjo është ë, Grazie mille. shtypet, është si llokum. Është si po, është si llokum, është shumë e butë, shumë e freskët. Mm, na bëft mirë. Për zotin. Mm, Ta ndajmë kështu? Nuk ka ndonjë gjë më. Mos e ëmbël se kriko. Ka. Mm. Ë, Shumë nice. Nuk është e ëmbël. Shije detergjent. Hajde bre. A ba se e marr. Po që fare. Ah, ko. Pse? To tani. Qa jepë ma? Qa notë Qa jepë? është kjo gjë pa shije, më vlla. Prit, qa notë jepë ma? Mu më pëlqeu shumë edhe do të dua të jap një një Të 8. dyja, të dyja. Është shumë nice, më pëlqeu. Dysh, ja. dysh, dysh. Po ti? Ë, një, ishe shumë të. Tani janë këto janë kështu që i kam thonë. Këto janë kështu që Xhelli që i kafshon edhe plasin gojë. Këto janë që i kafshon e kanë lëng mrena. Kjo është me mango. Po, Si janë ato ma? Kjo është me mango, ndërsa Kjo janë me rrush të kuq. Po ma, është si to, e kafshon edhe të plas në gojë, është xhelli si Tani e si di këto. si do të bëjmë ne me këto, si do të rekordojmë. Kush e do me mango? Unë e du një me mango. Edhe unë. Do marrë të. Po dy janë, ti me Po, Klean, po. unë me Klausin rrush. Okej. Se jena rrush vet. U, që janë kështu si top, se topa që janë që i mbushim me ujë. Qa janë këto ma? Që që qenë se të më mbat. Po pra, se ishin kështu. Ha? Shumë, Se po të më zi. futeni mrena, mos i vani kështu. Okej, e I fut kap gjithën këtu? dhe kafshon kështu, shih. Jo, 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 mos e hap atë, Jo, ma ma. çajnë kështu këto. Si? Do i fusësh në kështu. Po E mos fut gjithën gojë e marr me këtë edhe pastaj. gjithën, jo, jo. Pastaj Më do këtë. Mm. Ready? 3 2 1. Po se të thonë os. O, pas ka bërë. Nuk mbyllet. Ore, Mos duhet heq kjo ma. Duhet hap kjo se nuk ka mundësi se nuk çaj. jo se çaj. Kafshoje. Ore shikoj këto. E kam shumë të dhënat këtu. Shikoj pas. Shikoj që të dhënat këtu. Si hahet kjo, Nuk shikoj. e nxjerr kjo. Shikoj që këtu Glea, shikoj. Sa shumë nuk e lexoj ta. Ore, pritur o vlla se ja. Shih, plastik. Jo se do mami do të hapet. Do të hapet. Në botë. Mama. Pse jemi ma? Është e bana kësaj? Qyqe që ka top mren. Qyqe. Ua, që ka top mren kjo. Po duhet hapet shumë pak kjo. se Ato tjerat janë që i fut në gojë dhe të plasin. Qa është? Plasin? Jo, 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 jo. Hapi mame. Nuk pëlqeu? O, bo, bo. I, aman ose nash. Po bo, punon. Jo, jo, okej, plas ajo. Plas Ja. kur e hap me thik. Edhe Ja, ashtu do të bësh plasi, se ka Hajde shumë. provojnë këtë se. Okej, hape. Kjo është shumë puding, qa është kjo? më? Gelatin me mango. Yes. Sa nice. Një Kemi gotë- marr gotë dy, e vogël. kemi marr tre lloje. Është ajo Një me është me mango, qershi, me qershi dhe me mangosten. Është një frut. makadamia i themi në në Shqipëri kësaj. Ka dalë të Po, më kohë të gojë. më bo thu. Po Klaus hapen këtu. Po ka po sa po. Po me gojë, më. Me gojë. Ma ta, shefa, hapi Klea. Po Klea është Ma sjell çiko Klea ta provoj? duhet lug. Duhet lug lug. Na i të vogël, jo kështu. Wow! Merë ama këtë. Merë. Merë mis. Çfarë do bëjmë ne provojmë nga kjo? Ma sjell çik Aman që mangosten. janë këtu ose. Angjo, ma sjell Prit, çik ma- minut. Provoj mam. Me radhë. Naus, What? si ishte? Shumë mirë kjo. Jo. Ajo e bardha është e mirë. Ajo me makadamia ishte shumë nice. Shumë Ta unike. shohim. Edhe kjo është shumë e mirë kjo. Oh baby, I Kjo Me mango. me mango. Shumë nice. Lezetshme. Po. Tani do shohim këtë. Kush ta hapi këtë? Hapëm një. Uh, nuk bëjmë të dyja. Jo, Jo, më të mirë, unë pëlqen. Jo, në shumë kot. Unë tani po e, e di, këto të treja janë shumë koti. Për vete jap zero të trejave. mirë, ik nuk Ajo është e pëlqen. mirë. Nuk pëlqen, nuk i pëlqen. Vazhdojmë me një tjetër, çfarë ka aty? Po kjo me tjetër? lështrydhës, me qershi si ishte? Shumë e mirë. Tani pa ngel vetëm kjo, duhet ta Treja dim çfarë është kjo, ta hapim? Tani Të do trejave jemi këtyre do jap 8. Unë Janë jap mira. 6, Jo. të trejave. Po unë jap zero. Po ti? Ti vetë hapun atë, hap dot? Prit, se, jo, prit hapin këtë të vogël. Unë jap të trejave 9, shumë e mirë, shumë nice. E lezetshme ishte. Po, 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 është super. Kanë aromë të mirë, nuk janë shumë. Kush është sa si budak? Kush? Mund të themi si shots që ishin, do të thënë, me kos janë. Po, janë bërë. kos, janë kështu. e, Kos që pihet, thot kjo. Është shumë që e, e pin direkt kështu, sa i Si shots, po. Duhet të jenë me fruta brenda, si më e mend tani se çfarë. Besoj. Unë nuk Provoj dua ta atë. provoj atë. Qa hanë këto aziatikët, mama? Nuk kam E, kos, provoj ti, o ma. O ma, shumica kanë. O ma, ato Po, se ramen, janë Nuk provoj dot, O, jo. ma. O ma, janë ramen Do si vjen. ato që keni marrë ju, edhe kanë këtë salcë mrena vet. Ah, Ë, ma ta Oh, provoj? se shumë këtu që është, më zvërvos të kemë vjedh kop. Ej. Zero shumë Ma? shpiur si këto, si bylmet me erë. Uf, Po, prit ta hapin këtë. Po kjo qa është kjo? Këtu hape, ja. Prit se thot tu qa është. Kjo është fruit bar. Po, Iu! fruit bar me... A ta flakim këtë? Lidhe këtë. Vej atje lavaman. Është shumë e shpikë. Kjo është me bërnis, këtë do ta hap unë. S'kam hap asnjë. Kemi ndonjë gjë tjetër që s'e kemi provuar aty te ajo qese? Çka ka? Këto vjen kështu, Wow. në paket, me e Po një ma, Ja, ja. një. Mos jam kot. Ha, si është? Mos hap kot pra, nëse s'e ka hap. Se ta provojmë këtu. Se dras s'bën. Është si tip Si Haribo. Haribo je. Mirë. Nuk ka më shije. S'ka shije. U, më qëra më sheqer. Nuk pret, ma ka fshu të gjithë me radhë. Ka shoj, ha. S'ka shoj. Ne. Nuk ka. Këto Ne, mos i hapë. Është shumë e mos i ma e thame. I ngjan shumë, se që hati një Çfarë kështu. thot pro? Çfarë thot pro? Ha? Ha një gjë kështu ti të tharë. Ka një shije Thart. të tharë. Bulldog hot sauce. Ha një frut tharti. Do të bësh ti. Ma hap ta provoj pak. E kanë shijen fiks si kumbulla të thata. Ne tani ne tash e s'bën. E zeshme, e që Qa jepni? Vetëm seaweed që kemi. Qa jepni? Tet. Unë jap një 5, asgjë më shumë, sepse mund të blejmë ca kumbulla edhe 4, se di as e shije, ka qa jepni? Kujt? Si provoj ti? Kjo është e lezetshme. Po si provoj Klevi? Nuk du. Interesante. Ti pse s'e provon? mirë. Nuk du ta provoj. Provoj. Si Haribo. Po do të provoj se jemi në sfidë. Si Haribo është, nuk është se është një gjë. Ama, Në sheqer. Kemi nga këto rolls Prit tani, prit uh, japin ato. alge. Një. Do të thotë, Është e lezetshme. Tani këto janë kështu. Po hapim, po hap këto. Me po bar, hap me këto. barbecue kanë shije barbecue. Barbecue? Barbecue? Oh. Seaweed. Po e provoj të. Janë kështu. Wow. Zgjata. Po mos Të e tregoj kështu. Ja. Se çka kanë mrena. Flower thot b b Se do kjas? b b që. Big boy. Po mirë. Interesante. Vjen si Sa erë, kërciti Klevit. vjen si erë peshku. Ja. Si erë peshku dhe ka një shi barbecue fix. Ma Një. të provosh? Ne. Jo, jo. Jo, Nuk e është provoj shumë, janë shumë Do na jepni dhe ato kutinë aty? Po. Kemi dhe këto të voglat. Gjoja ishin tiramisu, Për po nuk e di, ashtu e zoni tiramisu. Se ja dhe Qa notë është jepni? Qa notë është jepni? Pritje, qa notë? Tani unë kësaj do jap një 2 sepse s'ishte gjë. Do hapim këtë tiramisu tani që ishte shumë nice, do ta Do provoj. jep vetëm ti, që do japim. Tani, jepni një herë notat. Klaus, çfarë mendon për atë? Algën? Japi 7, si Po ti? Ë, ishte një. Një, njësh, okay. Rregull. Alga, Po. pëlqeu. Fare. Kjo që ka tiramisu, Pa, po se ti kjo si nuk e di. Tiramisu po është kek. Është kam mbushje brenda, mbushje të bardhë, si ato Është e lezetshme. pasta kok. Mhm. Shumë mirë. Sa jap 10 E para që jap 10, kjo. Po shkuat me ble si kjo është shumë e mirë. Është një tjetër si kjo. Po, shumë nice, është e butë, kështu Sa ka e një shije të mirë. mirë, nuk është shumë e ëmbël, Kek, shumë nice. Shumë e mirë Unë, keku. qa jepni? 10. Qa jep? 10, 10. 10, qa jep Ovis? Është dhe një tjetër si kjo A Klevi. se provove? A, të shohim të paktën? Si çfarë do të Edhe japësh? kjo me tiramisu është. 5. Se si kjo ishte shumë e mirë kjo. Me tiramisu është. Ishte koti. Me ata? Po, tiramisu ishin të dyja. Po, Edhe do ketë kjo një shije tjetër ajo. Edhe kjo thot tiramisu, po nga ngjyra duhet të jetë shije tjetër patjetër. Po lexoj këtu poshtë. Edhe pas videos. Ne më më të qa Koti. Dajti. Se na nxorë duart. I get like a lot of money. Nuk e provoj atë. Na, ke, ka në ide? Ka mrena. Shumë e mirë. Përveç kremit bardh, kjo ka edhe një gjë tjetër. Çokoladë ose e, si e, gjalp kikiriku. Ja. Nuk thot gjë. Është mirë. Bulldog sauce. Do. Provoj Ovis. Jo. Është shumë Po e jemi mirë. në challenge. Këtu do ta ketë. Love, cheer. Jo, nuk thot, Are nuk you? thot gjë, jo. Jo. Të dyja ato janë shumë të mira, po kjo ishte më e mirë. I provoj. Ne pra sot japim do t'i provoj. Kemi dhe këto ë si ato ka të grekën nga ato me kuti të kuqe. Kaprison. Kaprison, po. Këto janë me qumësht. Ha? Apo ma Jo. Një nga 10. Jo, Nuk nuk e rekom, nuk i rekomandoj fare. Jo, pse di qa është? Në që prit japim? Është kështu. E voçkën. I get like a lot of money. Këto do të jenë nice. Këto në përgjithësi janë nice. Edhe më të lira të marrësh, po. Merr. Shikon. Pritani. I got like a lot of money. Merë visi. Këto janë Provojni. shumë këto, si tuba, si Me çfarë shije janë këto? Pistachio apo jo? Është kjo pema, kjo fruti. Mm. Gjeta në i mbali. Ka një shije e njoftë shijen, po Shumë nuk- mirë e mirë. Shumë të mira. Relative. Coconut. 10, 10. Mhm. 10 atë. Edhe unë i jap 10. Ju? 10, 10. Po ti? Uh, 9.5. Ua. Okej. Ka gjë tjetër më? Ka që ishin gjitha? Përveç këto ramen që noodles. Kemi bler noodles, kemi bler një kështu ramen, një që gatuhet. Ajo që gatuhet, ku e le? Kemi ble tre kuti me noodles edhe një pako me ramen. Ajo që gatuhet, o, Ja, pra. Jo, ajo Sushi, është ajo që tjetër. bën, a, Kjo jo. është. Jo. Një paketë e madhe. Që u vëndën tigan. Do provojmë sushi për herë të parë. Sot s'kena bërë asnjëherë vetë, se gjën që rrotullohen sushi. Po, po. Pëlqen? Ja ta hapim pak. Kjo që rrotullohen sushit. Kjo që mbështjell algën Edhe këtu kishte disa nga këto fletat. e algës prap. Algash, nuk e di se sa cop janë, ti shoh pak. Morëm edhe këto tre djathra që quhen djath amerikan. Morëm dy salca bulldog. Po. Janë edhe këto që janë me djath, janë kështu si pene afërsisht, e do t'i bëjmë sot. E di si do e bëj Sa këtë? kishte? E di si, e di sa mirë do e bëj Se këtë? numërova. Okej. Kisha thot 28 10, çfarë është? Dislike. 28 gram 10 sot ndoshta. Ndoshta. Sa do Po, bëj këtë? mirë. O ma, kësaj do jepim pamja. Me çik, jo, mu pëlqen Ju tregojmë edhe noodlesat, janë këto me uh, bërxoll, biftek. Morëm këto që janë spicy, kam marrë dy për vete edhe për Klevin. Këto ne do t'i bëjmë, edhe unë reviewin e tyre do ja u lë me shkrim juve. Kjo ishte edhe videoja, shpresoj shumë të ketë pëlqyer edhe të keni kaluar sa më bukur e të jeni inspiruar për të blerë juve në një gjë. Tani, uh, na thoni eksperiencën tuaj në përgjithësi dhe a ka ndonjë produkt që do ta blenit prap? Unë këtë do ta blija prap, edhe Aha. këto gotat që ishin me Edhe kjo Produkti, ishte e mirë. Këto jellies që ishin me mango, sidomos Të ajo tjerat ishin produkti që do blija nuk unë e prap. nuk e han dot ne se s'jemi mësuar me to. Produkti që do blija prap është ky Lay's me atë. me algat. Kjo ajo që të goj mami. Po. Edhe këto që ishin kështu. Seaweed. Të mira edhe këto, si ishin edhe tjera. Uh, ato që do blija unë prap, edhe që më pëlqyen, ishin ato sticks që ishin me boronicë dhe me luleshtrydhe. Këto, që ishin shumë nice. Uh, edhe këto jellies që ishin me mango, me qershi edhe me macadamia. Po sidomos kjo macadamia ishin shumë shumë nice. Në përgjithësi ishin so nice, më pëlqeu. Ishin ushqime unike, po pak uh, si jemi mësuar me këto ne? Duhet mësojmë. Jo. Jo, do mësojmë. Por që përgjithësia kalum shumë mirë ti Klevi, çfarë pëlqeve më shumë? Më shumë kam pëlqyer. Kjo, Edhe ky keku, këto kjo keka. ishte e mirë. Po, edhe ato kekat që janë Ra, ishin. edhe këto me seaweed ishin shumë të mira. Okej. Uh, unë mendoj që kur të shkojmë në Turqi ose në Greqi, marrim kështu uh, snacksa grek edhe turk edhe të bëjmë një video tjetër. Një lloj i kanë ato. Po, mund na komentoni nëse doni një part dysh të këtij challenge me Ta food bëjmë. review. Me në, me kështu snacksa grek ose edhe turk, ti bëjmë kështu mix. Po. Po to të Turqisë afërsisht janë si tonat se Çdo gjë shumica vjen nga andej vjen, andej, kështu po. që Po të gjejmë ato që janë më unike dhe që këtu nuk gjejnë aq uh, kollaj. po. Mund na komentoni nëse e doni dhe patjetër që do ta bëjmë sepse uh, është gjëja që e bëjmë më kollaj. Uh, ju falenderoj që ishit në këtë video që e ndoqët deri në fund. Shpresoj shumë të ketë pëlqyer. Ne do shihemi në një tjetër video. Mua. Flasim kështu. Mbi të gjitha, porosia juaj do të Të jep një review? tuaj pa asnjë vonesë. Se kam rrugë. Aplikacioni Dana, Everything, Everywhere. Si është unë i këto? Shumë lekë. Cheese. Rice cakes nuk e ta? Po. Aha. A qa menoni? Një, po, si, nuk pëlqen lekë. Nga 20 10? Mhm, janë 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 të mira. 5, po ti? 7.